Mundohemi që t'i bëjmë një analizë asaj se çfarë po përjetojmë prej muajsh në një parlament që vështirë se funksionon në më shumë se pak minuta, sot u vendos rekordi në fakt në 20 minuta me akademikun Artan Fuga ndajmë një bisedë në ditar. Mirë se vjen profesor, kënaqësi. Ju faleminderit për ftesën. Profesor Fuga, jemi mësuar tashmë prej muajsh të shohim të njëjtat pamje në parlament. Në parlament dhe jashtë, me gjuhën e opozitës indiferent. Referenca në majorancës, ligje që të kalojnë pa diskutim, pa debat, pa konsultime, në një seancë, në pak minuta me stymueseve, bilbilave, përplasjeve me gardën, por ndoshta ne si media e mësuar. Ju si shihni? Atëherë do më lejoni që unë ta shikoj pak me syrin e një studiusi, që do të thotë me pak fjalë, unë përpiqem ta shikoj në afat gjatë. Do më thënë ta shikoj faktin e ditës, të shkruar brënda një tendence, një priri afatgjatë në politikën shqiptare. Po, përsa i përket pyetjes tuaj lidhur me atë që parlamenti u bë një kohë, u bën disa javë, që mblidhet, merren disa vendime, aprovohen ndofta disa ligje, apo dhe buxheti në pak minuta, kën në kuptimin tim, ashtu si kurse unë edhe kam shprehur publikisht, është një krizë e parlamentarizmit shqiptar. Një krizë e parlamentarizmit shqiptar e cila ka si simptom pikrish me këtë, që janë opozita që bazohet tek rithemelimi, ajo sigurisht ka një aksion brënda parlamentit që të pengoj punimet e ti, në kërkim të të drejtave të veta, dhe ndërkohë ne kemi kalimin e këtyre ligjeve të cilët apo të vendimeve të cilët në fakt merren pa diskutim, pa debat, pa një votim normal, vetëm nga njëri krah e kështu me radhë. Por kjo fsheh një krizë më të madhe në ç'kuptim, në dy kuptime. Nuk është vetëm krize parlamentit, por e tërë Shqipëria sot, aktualiteti sot shqiptar ndodhet në një ngërsh dhe në kjo ka përfshirë gjithçka. Domethënë ka përfshirë parlamentin, pra do i themi sigurisht edhe qeveria është e përfshirë në shumë problematika, shumë tensione që ka të bëjë me rastet e korrupsionit të zyrtarëve të lartë të shtetit, të cilët sot janë përpara drejtësisë, apo me atë rastin e fundit që pam dhe intervistën e ish-zonës kryetarit të qeverisë, i cili sigurisht nuk ka dhënë fakte, por ka hedhur akuza shumë të forta politike. Po kështu, mos harojmë që ka me mira çështje gjyqësore të qytetarëve të cilët nuk po gjykohen dot, pra ka një krizë të fortë të sistemit të drejtësisë, për të mos thënë pastaj edhe në situatën me krimin, me rendin që ka të bëjë me ruajtjen e pastër të jetës shoqërore. Të gjitha këto janë pjesë e kësaj krize në të cilën futet dhe kriza parlamentare. Nëse do të pyesim që pse kjo krizë parlamentare, unë mendoj se ajo e ka bazën tek një fakt, që nuk mundet që një grupim deputetësh, ta themi me 20, 30, 40, a 45, a 50 deputetë që janë rreth rithemelimit, apo që kanë vendosur të bëjnë një aksion përbashkët dhe të quhen deputetë, dhe deputetit bazohet tek numrat dhe ata të përjashtohen duke ftuar si opozit një grup që është minorancë deputetësh, pra edhe kërkon të funksionojë si tërësi e deputetëve dhe përjashton një grup deputetëve për arsye të ndryshme. Kjo çon në një krizë që unë mendoj fut në krizë tërë sistemi politik shqiptar. Po, por si qytetar është mirë që ne të mundohemi të bëjmë të tregojmë indiferent ndaj asaj se çfarë shohim, duke numëruar edhe problemet e tjera të shqiptarëve, se ka një protestë të thirrur për në datë 20 shkurt. Si do ta vendosin qytetarët nëse do t'i bashkojnë kësaj proteste apo jo? Është një protestë për Sali Berishën? Është një protestë për opozitën dhe të drejtat që opozita thotë se i mohohen në parlament me argumentin se nëse dyert na mbyllen ne që jemi deputet, imagjinoni se çfarë i ndodh një qytetari të thjeshtë? Apo do dalim në protestë për problemet tona, për drejtësinë e mohuar dhe të munguar për vitesh siç thatë ju? Apo për inflacionin, apo për naftën, apo për çmimet. Si e vendos një qytetar nëse sot do dalë protestoja apo jo? Shiko, pyetja juaj është shumë e rëndësishme dhe ju numëruat në mënyrë analitike disa arsye për cilat shqiptari mund dalin në protest. Dhe unë jam shumë dakord, dhe
të gjithë e dim që në fund fundit opinioni publik në Shqipëri aktualisht ka shumë kritika, ka shumë pakënaqësi, përjeton gjendje të vështira në ekonominë familjare, që ka të bëjë me papunësinë, ka të bëjë me nivelin e rrogës, ka të bëjë me nivelin e aftësisë blerëse dhe me shumë e shumë të tjera. Problemi është, unë do veçoja dy refleksione, dy reflektime. E pari është në Shqipëri, tek ne nuk kemi instrumenta organizimi të shoqërisë dhe qytetarit për të protestuar veç instrumentave politike. Mm-hmm. Përse, duhet them në perëndim, ne kemi sindikatat. Dhe për këto që ju thoni ju, për kërkesa ekonomike, sociale, individuale, kolektive, të grupave rajonale, tërmerat, çfarë ne kemi sindikatat, ne kemi shoqatat, ne kemi shoqërinë civile, ne kemi komunitete lokale, ne kemi të zgjedhur lokal. Të gjitha këto në shoqërinë shqiptare, korpusi social, shoqëria shqiptare nuk i ka. Që do të thotë, qytetari sot në Shqipëri nuk ka dhe atë që ka pasur mira keq 40 vjet përpara, që ishte kolektivi i ndërmarrjes. Mos bëj krahasime, por është një realitet i kaluar, që do të thotë ne nuk kemi më kolektivitet të jetës shoqërore. Pse? Sepse ndërmarrjet e mëdha janë shkrirë, ekonomia shqiptare bazohet mbi modelin familjar, mbi modelin individual, mbi tregtinë e vogël. Pra, si të thuash, instrumentat e organizimit social mungojnë. Kjo sill atë që shqiptari, apo në këto 30 vjet, apo sot, që ndodh, e vetëmja mundësi e organizimit shoqëror është instrumenti politik, pra janë partit. Të shprejmë partit, pak në esi, por të thirrur nga një palë politike. Dhe këshu ka ndodhur, dhe nuk ndodhë rastësisht. Dhe se ka fajnë shqiptari, por mënyra si është ndërtuar shoqëria shqiptare, është e tillë që në reformimin e saj, që në origjinë deri në sot, nuk është menduar që, shiko, kur reformohet një shoqëri, nuk reformohet vetëm prona, por reformohen të drejtat individuale, reformohet tër korpusi social, shoqëria, si organizohet, nuk është një krenari të thuash perëndimorëve, hajde në Shqipëri se në Shqipëri s'ka sindikata, hajde në Shqipëri se shoqëria civile është ngatruar në për projekte që merë dhe është gati-gati një, si që quhet në gjuhën profesionale, një think tank, dhe me thënë një shoqat për të menduar. Jo, shoqëria civile është për të përbaluar dhe për t'i qëndruar për balë shtetit në emër të shoqërisë, në emër të individit. Këto mungojnë, pra vjen puna që të gjitha revoltat bëhen politike. Tani, e dyta që do të them, është që ju me të drejtë numëruan që Zoti Sali Berisha ka dhe veta personale, sigurisht, po ndërkohë ka dhe probleme të cilat ai i ka me politikën, i ka me drejtsinë, Partia Demokratike ka probleme brenda vetes e tërë me radhë. Puna është që në politikë nuk veprohet në atë mënyrë që të ecet vetëm me një mendim abstrakt që shiko do trajtohen vetëm çështje të qytetarit. Jo. Edhe në parlament, është dhe interesi deputetit, është dhe interesi politikanit, sigurisht, është interesi dhe i leadershipit, është interesi dhe i partis, është interesi dhe i kësaj dhe asaj, të gjitha mbledhen bashkë. Dhe problemi është që ajo që unë shikoj tek lëvizjet e opozitës të përfaqësuar nga grupi i rithemelimit, është që të përpiqet të ngjalli një qytetar i cili në një farë mënyre është futur një jetë e tij të përditshme dhe është inaktiv për të mobilizuar këtë pakënaqësi duke futur brenda edhe çështjet e qytetarit dhe çështjet vetë. Tani ngelet për tu parë, nëse qytetari do thotë dakord, un pranoj që të zgjidhen bashkërisht, apo qytetari do thotë shiko, un hallet e mia nuk i zgjidh me ju. Po. Kjo është për tu parë. Deri tani në mendimin tim, dhe në teori thuhet kështu që kur një leadership i një partie, ku përfshihet kryesia e partisë, po dhe grupi i deputetëve, hyn në aksione fizike, të cilat angazhojnë vetëm leadershipin, kjo është tregus i simptomës që shoqëria nuk ndjek.
që elektorati nuk ndjek. Mos harojmë që kemi një parti demokratike e cila është mësuar në traditën e vetme me tingje të mëdha, me goditje të mëdha, me protesta masive dhe kanë qënë në i farmyre asete të eksperiencës saj politike. Dikush i do, dikush si do, po flasë ftot, për atë parti ka qënë një teknik politike, si thuash masivizimi protestave, që vjen nga originat saktuara, vjen për arsyet saktuara. Ndërsa në këto 6 muaj, ne kemi të kundërtën, çfarë, ne kemi një aksion të deputetëve duke e lënë në sfond përpjekjen për linjërvizje masive. Në kuptimin tim, kjo ka qenë për arsye sepse kanë matur që qytetari, një pjesë ka ikur, një pjesë pa kënaqurve kanë emigruar, një pjesë të tjerë e ka harruar 30 vjetë përpara, e ka harruar shpirtin e protestës, një pjesë tjetër janë të lodhur, një pjesë tjetër nuk kanë besim te kjo parti, një pjesë tjetër janë të zhytur në interesat personale dhe thotë unë jam mirë për veten time, ç'më duhet. Tani do të shikojmë. U pa që kjo protest në leadership, në kuvënd, nuk sjell atë rezultat që pritet. Dhe tani kemi një përshkallëzim. Kemi thirrjen, duke filluar që pardje, me sa di unë, që të kërkohet një pjesëmarrje masive. Në këtë moment tash i fillon parametri masës. Sa do mbledhësh? Sa do rezistohet? Dhe aty do jepet përgjigje që qytetari bashkohet, apo qytetari thot, stop, unë kam interesat e mija dhe nuk i bashkoj me tuajat, sepse nuk dëshiroj, sepse kam një alternativ tjetër, sepse kërkoj që dhe ju të reformoheni, sepse dua figura të reja, sepse dua një program që të më shkoj mua përmbar. Por këtë do t'a shofim në ditët që vinë. Dakor, është një parti, Partia Demokratike sot, me të gjitha grupimet e saj që ende frymëzon, Zoti Fuka, pavarësisht se vazhdojnë, të gjitha grupimet akuzon njëra tjetrën se janë dhe po shërbejnë si patërice Edi Ramës. Se duket sikur e gjithë betejat, pak të paktën në parlament, në institucione bëhet për numrat që ju e përmendët pak më parë me të drejtë, një grupim që ka 7 apo 8 deputete që ndjekin Zoti Basha dhe një grupim tjetër që pretendon se ka shumicën, jo vetëm të grupit parlamentar, por edhe mbështetjen e demokratëve. Frymëzon Partia Demokratike në këtë moment jo vetëm për protestën e 20 shkurtit, por edhe me syt nga zgjedhjet e 2025-s? Atëherë, ajo ideja ime është që zgjedhjet e vitit 2025 kanë ardhur në Shqipëri më herët sesa data e tyre gjeografike. Që do të thotë, për mua dhe shumica parlamentare, pra Partia Socialiste, mendon që tani për vitin 2025. Dhe Partia Socialiste ka një problem shumë të madhë. Sepse ne merrem me Partinë Demokratike, sepse ajo i çfaq elementet e padurimit, tensionit, sepse është opozita dhe sigurisht është nën presion më të madh. Por dhe Partia Socialiste ka një problem shumë të madh. Cili është problemi shumë i madh që duket në tensionet që ka, që thotë do të duhet kërkoj mandatin e katërt. Duhet kërkoj mandatin e katërt kur dihet që tani që pushteti të zavëron. E para kjo, e dyta, kam përshtypjen që ka dhe një problem tjetër, që tani kryeministri aktual Zoti Rama ka problemin do kandidoj, s'do kandidoj. Ndërkohë, Partia Demokratike dhe ajo ka problemin e vetë. Çfarë problemi ka? Që nëse 2025 është nesër, cilë do jenë deputetët e saj? Me çfarë logo do futet? Cili do jetë kryetari saj, që sigurisht sot realisht faktikisht Zoti Sali Berisha, por është e parë që duhet ketë një logo, duhet ketë një grup deputetësh, duhet ketë një organizim. Pra, është për para këti problemi, që do të thotë politika shqiptare sot, për të mos thënë partit e tjera më të vogla, cilat varen nga konjunkturat e këtyre partive kryesore, unë mendoj që të dyja partit janë për para këti tensioni, dhe jeta e sot me politike është tensionuar dhe është futur në kriz, për arsye se 2025 ka ardhur sot, dhe një vit nuk është shumë për të zgjidhur të gjitha këto probleme. A frymëzon Partia Demokratike apo jo? Pyetjes tuaj, unë do të them që në shoqëria shqiptare, çdo parti, nëse bëhet bardhë se një pakënaqësie, gjen një vot. Një vot pakënaqësie, një vot inati. Revolta. Dhe keni parasysh dhe një gjë që nuk duhet diskutuar në ajër,
në shkencë diskutohet me faktin, sikurse edhe gazetari, që do të thotë i kthehemi zgjedhjeve të kaluara, po kishte një elektorat ashtu siç u fut në një emër të çuditshëm në disa aleanca të çuditshme me shumë pak fuqi për të numëruar edhe për të ruajtur votën e tërë me radhë me një aparat shtetëror i cili sigurisht si çdo shumicë përdor dhe asetet të tjera për të bërë për vete elektoratin, me i tha të mori vota, që do të thot e ka elektoratin e saj. Mm-hmm. Problemi është, shumë i madh, që në 2025 Partisë Demokratike të mështetu të rithemelimi, se nuk po flasim për pjesën tjetër që leton Zoti Basha, po do një flasim mm-hmm. sota njërë tjetër, por problemi është që objektivi është rritur shumë, që do të thot o shkon në fitore ky leadership, ose për ndryshe, çdo rezultat tjetër, në sytë e opinionit dhe në sytë e elektoratit, është një dështim. Sepse pyetja bëhet me një herë që nëse Zoti Basha është anatemuar se nuk çojmë fitore, ku është fitoria që na keni premtuar? Dhe mos harojmë që mbas 2025-s, deputetët e Partisë Demokratike do të jenë të lirë nga kryetari aktual. Pse? Sepse për para zgjedhjeve, sidomos një vit për para zgjedhjeve, fuqia e kryetarit partisë rritet shumë. Uh-huh. Edhe e Zotit Rama, edhe e Zotit Berisha, edhe kryetarëve tjerë. Pse? Sepse ata kanë në dorë listën e kandidatëve për deputet, që do të thotë një vit për pare, ne do të shohim, dhe kjo është pjesë e krizës, do të shohim që deputetët do të kenë jo bashkim, sepse është shumë kjo fjalë, po çfarë do të kenë? Quhet modus vivendi. Çdo të thotë modus vivendi, do të thotë që ju intereson që të jenë bashkë, të radikalizohen, duke u radikalizuar dhe duke u bashkuar gjithnjë më shumë me leadershipin kryesor, me kryetarin, mm-hmm. cili do qoftë ai. Mbas 2025, në momentin që kanë marrë mandatin, pastaj deputeti fillon një lojë tjetër. Dhe liderët e partive politike e din këtë dinamik, uh-huh. e din që fuqia e sotme, mbas 2025, mund të bëhet dobësi e tyre. Dhe kjo është pjesë e krizës, që do të thotë kryetarët e partive politike kërkojnë sot të mbajnë partit, shumica dhe qeverinë, të një duar besnikësh sa më e kontroluar në mënyrë që mbas 2025 të kenë mundësi të ruajnë koezionin e grupeve politike. Dua të them, duke e përmbledhur, që kriza e sotshme shpjegohet shumë dhe me faktin se 2025 ka ardhur shumë shpejt. E qartë. Edhe diçka të fundit, profesor Fuga, në fakt dua të përfshi, ndoshta njëherë tjetër flasim edhe për figurat të reja, emrat të rinj që do donim gjithë të shihnim në listat për zgjedhjet e 2025-s. Me qënë se ju e përmëndet pak më parë, deklaratat e forta, akuzat konkrete, edhe me emrat të ish nëmëri 2 të qeverisë së Rama, të Zotit Ahmetaj, ka një heshtje totale dhe me socialistëve, ka një heshtje totale dhe nga kryeministri Rama, i është kërkuar interpelancë urgjente nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike, nuk ka as përgjigje. Nga ana tjetër, si e gjykoni indiferentizmin e Ramës, jo vetëm për akuzat e bëra nga Zoti Ahmetaj, por edhe me atë se çfarë ndodh për Ballti me një opozitë të coptuar, gjithnjë më shumë që nder Ramës në zgjedhjet e ardhshme përsëri nuk i bën, teksa është në kërkim mandatit 4 siç u e përmendët, apo edhe me atë se çfarë po ndodh me rivalin e tij historik, Sali Berishën, në arrest shtëpie që prej 30 detorit të vitit të shkuar. Të gjithë thonë që është çështje rradhe, do të vijë një ditë edhe dita e Ramës, edhe dita e Bashës, edhe të tjerë me rradh që do të përballen me drejtsin. Si duhet a kuptojmë këtë indiferentizm dhe heshtje nga ana e Zotit Rama? Unë mendoj që kjo është e lidhur shumë edhe me përmbajtjen e intervistës që u mor dhe që Zoti Ahmetaj me cilësin e ish zëvëndës kryeministit, po të njëriu në kërkim edhe të njëriu në si të thuash të larguar nga vendi në kërkim, ajo intervistë për mua në gjykimin tim kishte dy gjëra. Gjë e parë ishte që akuzat ishin shumë të forta. Dhe akuza më e fortë ishte që ta din shqiptarët se çka pas incineratorëve
do të lagtarisesh. Mirë, po të analizosh këtë, po të analizosh, e para, mund të thua që është një akuzë politike. Një akuzë politike si me mira që janë bërë në këto 30-33 vjetë. Me mira. Dhe, akuza politike, sa do X, Y do doj të marri për denoncim juridik, nuk është denoncim juridik. Është akuzë politike. E para kjo. E dyta, kjo akuzë politike implikon vetë zotin Ametaj. Pse? Sepse në momentin kur ti bën këtë deklarat, do thot që ti e di. Pra ti e di dhe ti nuk e denoncon. Kjo është e dyta. Që do të thot të ngarkon në atë që quhet fshehje e krimit. Nëse do të ishte. E treta, që do të ashtoja, është që në atë intervist munguan faktet juridike konkrete. Brënda kësaj situate, unë mendoj që sjellja e Zotit Rama është racionale. Pse është racionale? Sa i thot, akuzat politike, unë si përgjigjem se zërit mere me akuzat politike, e dyta, ka në i fakt juridik që mua të më ngarkoj edhe që unë t'jap shpjegime, fatkisisht, në mendimin tim, unë jam shprehur që një ditë më pas, nuk ka të dhëna juridike. Se çdo ndodhi më vonë, kjo është për të parë. Pra, situata e Zotit Rama, unë e shpjegoj në këtë mënyrë, por kjo nuk do të thotë që se ka shqetësuar. Pse, sepse nesër, nga forcat jashme, nga forca të brëndshme, apo jo, të së drejtës, apo diplomacisë, të shërbimeve të ndryshme, mundet që të ndodhe që Zotit Ametaj thuhet të ashtin asë qero pa këtë, dhe unë nuk e di se qarë mund të nëzjeri, dhe asë kush nuk e di. Pra, sigurisht, heshtja të regon nga njëra anë një qëndrim racional në kuptimi që unë smere me këto, për dhe saspati, e dyta një loj ndrojtje dhe hezitimi, madje dhe një loj ankthi, do thosha unë në gjukimin tim, për atë që mund të ndodhi, dhe unë mendoj që kjo do pasohet shumë shpejt me veprimet të tjera. Ndërkohë në krahun opozitar, ka një problem, cilë është problemi? Problemi është që Partia Demokratike që bazohet të rithemelimi, nga njëra anë, si çdo parti, ka nevojë të nxjerrë figura të reja, nuk mundet dot, 30-35 vjetë nuk mundet dot me të njëjtët njerëz. Thotë edhe Basha jam alternative re, por dy dekada në politikë mbushi. Po, diskutojmë herë tjetër po të doni, por problemi është që sot ajo Parti Demokratike, dhe këtu është kriza e saj e brëndshme, si kur se folën për krizë në kuvënd, tek majoranca, kriza është një arsye tjetër është se dhe nuk mund të bëjt dot pa Zotin Sali Berisha, sot. Por, dhe një pjesë të pagesës në thojza morale që ka me opinionin, është se opinionin thot, po të ashtë 35 vjetë, deri këtë sa do vazhdojmë? Një moment duhet zgjidhet ky problem. Kjo është një kontradik shumë e madhe që e shkund Partinë Demokratike, e shkund kuvëndin, e shkund jetën politike, dhe të gjitha që shohim, ato që shohim, pas tyre, ka një realitet politik që duhet menduar dhe studiusit, gazetarët, analistët, unë mendoj që mund t'japin kontribut në këtë gjë që qytetarit kuptoj pse ndodhin, se ka një problemi qytetarit, ka një amullit papar, ngatrohet mediatikja me politikën, politikja me juridiken, juridikja me kriminalen, dhe sot të gjithë akuzojnë të gjithë, dhe unë shikoj që qytetarit ka marrë një vendim. Shqiptar ka marrë një vendim që shprehet një, unë po iki, indiferencë, dy, unë po mblidhem të shtëpia ime, të bëj si të bëj, se me jetën politike nuk mund merret. Dhe ky është gënjimi më i madh i këtyre 33 vjetëve, sepse në 90-ën ne erdhëm me idenë që një shoqëri e re do të vijë ku politika do bëhet nga qytetari. 33 vjet më vonë ne jemi ku qytetari thotë të gjitha hallet më vijnë nga politika, kurrë me politikë, dhe kjo është një përgjegjësi e madhe klasës politike që në vend të shikojë jo ti po unë, duhet të bëj një refleksion, një egzorsizëm të vetes vet, për ndryshe Shqipëria ka shanse shumë që të mos dalë nga kjo amulli. Dakor, profesor Fuga, faleminderit për këtë analizë krejt të ftohtë që na sollët për atë se çfarë kemi përjetuar për gjatë muajve të fundit. Ishte kënaqësi dhe shpresoj të ritakohemi. Edhe për mua, për pyetjet tuaja, faleminderit.